Në orën 11, ku thuhet se të gjithë qytetarët, të gjithë drejtuesit e mjeteve që disponojnë një automjet, t'i fikin këto automjete për 5 minuta në shenjë proteste kundër rritjes së çmimit të karburanteve. Drejtues të mjeteve në rrethet të ndryshme të vendit, të pyetur nga ABC News, janë të gatshëm t'i bashkojnë kësaj nisme. Protesta së hënës për rritjen e çmimit për çmimin e naftës, ju do e mbështesni? Me plot binje, me plot dëshirë. Sa ju rëndon ju si drejtues mjeti? Na rëndon sa të dush, se unë jam të ardhë, unë e vipej Bergamo, si janë çmimet në Sloveni, si janë çmimet në Kroaci, si janë çmimet në Malzi, si janë çmimet në Bosnjë, si janë... Këto janë jashtë zakonisht në eltë. Pa tjetër, du dalin protest. Ju rëndon ju rritja çmimit në asë? Po si së në ekonomie, të në drejtimit. A është i lartë çmimi naftës për ju? Sa dush më është? Sa dush? Për zotë thëmë se po, e? Jam në dyeni dhe do t'i bashkan gjitim kësaj nisma. Me të ime, dhe bashkojnë se zbonë. Se naftë e 1500 lek, 1600 lek, ne jemi pa punë. Po, pa tjetën. Po dhe mund t'a fikjo 5, po dhe edhe 50 ditë. Si mas qmime që kanë vajtë. Sot pash gazetën edhe Zvicra e ka më lirën. Jo 5 minuta, për dhe gjusë more e fikë. Se me këtë karburant në ata në ka shkatërruar. Dhe gjithë duhet i bashkojnë. Edhe ata që s'kanë makina. Sepse edhe atyre indirekt i koston bi ekonomin e tyre. Ta thonë që qmimi është 20% nga vjetë, ndërkohë që qmimi është në stratosferë. Do t'i fikim makinat jo 5 minuta, për një orë si kur dilem para kryeministris. I lartë, shumë i lartë. Të nërrojë të direma dhe kalë që nga mua. Do bëhet një protest në darë 26. Jemi të parë, po. Gjithë bota po ka ullur qmimin e natës, tu nuk e ditë se bëhet kjo. Pa absolutisht po. Qmimi karburantit në Shqipëri është përlotu nga mentë. Makinë e kam kyqur në garaj, po me që është këshu do të anëzira ditë, dishtje një gjusë kile naftë, edhe të bashkoj me nismën, ku tjetë në qëfar orë që duhet të jemi. Po, 50, jo 5 të bëjnë, 50 minuta të bëjnë. Pritin e karburantit do të fikë makinën për 5 minuta. Jemi rikthyer në studio, sikur se ju thashë edhe më herët e ftuara e mbrëmjes në ABC News është deputetja e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku. Mirëmbrëma, mirëseherët zonja Tabaku. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Që opozita do të kishte një val të re protestash, do të ishte nismëtare një valje të re protestash, kjo u paralajmërua që në nëntorin e 2014-s, që këto protesta mund të jenë masive, ka një lloj garancie nga protesta e 22 nëntorit. Kauza për cilën ose me cilën startojnë këto protesta ishte paksa e papritur. Në përditshmëri nga selia blu shohim të ngrihen problematika shumë shqetësuese dhe të ndjeshme drejt për drejt tek qytetarët. Përse e niset nga çmimi i karburantave? Në fakt nuk është një protestë mirëfillt, është një aksion qytetar, është një formë reagimi, sigurisht në formë proteste, po pak më ndryshe. Nuk është protesta tradicionale ku dalin njerëzit dhe mbushin bulevardin ose sheshin, është një reagim qytetar që lindi me thënë drejtë nga kërkesa e vazhdueshme dhe nga shqetësimi i vazhdueshëm që ka ardhur edhe nga qytetarët. Ne ngritëm shqetësimin që në dhjetorin e vitit 2013 për taksën e qarkullimit. U ngritën një sër taksash, por tham që ka dhe disa taksa që kanë efekt në ekonomi dhe jo efekt të drejtë për drejtë ndoshta për gjithë secilin që ka ose zotron një makinë, po ekziston edhe efekti që shkakton tek biznesi, tek transporti publik, tek efekt tek konsumi, çmimet e produkteve bujësore, çmimet e çdo lloj produkti, varen pikërisht nga karburanti. Nuk u dëgjuam. Bëm dhe amendim për këtë. U rrit taksa e qarkullimit me 120 lek dhe për lehtësi komunikimi po flas me lek të vjetra. Ndërkohë që njëta gjë ndodhi edhe në dhjetorin e vitit 2014, u rrit përsëri. Qeveria kishte një mundësi të artë, kishte mundësinë e artë që në tregun ndërkombëtar çmimi i karburantit ka rënë 3 herë. Dhe në qoftë se kjo do reflektohej... Në total në 20%. Ka rënë nga 120 dolar në 28 dolar, ka rënë bi 120%, rreth 2 herë gjysëm. Që do të thotë që qeveria mund të shfrytëzon të këtë, sepse mund të bënde Shqipërin më konkuruse, çdo gjë tek në Shqipëri prodhohet o nga energjia o nga karburante. Bizneset vetëm nga këto dy burime alternative energjie varen.
Përveç kostos që i kushton atyre që zotrojnë një makinë, përveç kostos atyre që i zotrojnë atyre që përdorin në transportin publik. Dhe kjo ka rritur ndjeshëm kostot për të gjithë bizneset, por nga ana tjetër kanë nxjerr nga xhepat e të gjithë shqiptarëve çdo vit 56 milion dollar. Ne në fakt i kishim bërë llogarit që në dhjetorin e vitit kaluar për efektet e paketës fiskale dhe për në mënyrë të veçantë për taksën e qarkullimit dhe u surprizuam në mënyrë të jashtëzakonshme kur pam që në 1 litër karburant ka 1000 lek taksa. Në të gjithë totalin e taksave 700 milion dollar i zë karburanti, që do të thotë një në 5 taksa që qeveria mbledh janë taksa që vijnë nga të ardhurat e karburantit. Pasti zbulimi zonja Tabaku, vërtetuat ose menduat se mos reagimi i tregut të karburanteve në Shqipëri vjen si rezultat i taksave të larta, sepse më herët ne kemi diskutuar që reagimi i tregut shqiptar në të rësi është shumë i vakët, po ta krahasojmë me atë botror, dhe fajësimi kryesor ka qenë për tregun monopol, sidomos kur bëhet fjalë për karburantet. Bëhet fjalë për shkaqe të përmbledhura, le të themi, të gjitha këtyre, apo kryesor mbetet kjo taksë? Në fakt, ne kemi ndjekur të dyja rrugët. Ne kemi denoncuar rritjen e taksave dhe në momentin kur taksa është kaq e lartë, kur nga 1600 lek, 160 lek, 100 lek janë taksa, kompanitë nuk është se kanë shumë hapësirë për të abuzuar, po pavarësisht kësaj, përsëri kemi ngritur dhe shqetësimin që në treg janë 5, 30, nuk e di sa kompani mund të jenë që operojnë, por nuk është detyra jonë si opozitë që të merremi dhe me rregullimin e tregut. Qeveria që kanë dorë si paketën fiskale ashtu edhe kontrollin e tregut, cilësinë e karburantit duhet i merrte këto masa. Unë dëgjoj përfaqësuesit e qeverisë që flasin sot e dy vite sikur janë akoma në opozit. Nuk e ka fajin as Ali Berisha, as Lulbasha, në qoftë se nuk e kontrollojnë dot tregun. Nuk e ka fajin askush në qoftë se marrin vendime dhe vendosin që taksa do të rritet qëllimisht. Dhe kjo ka qenë një strategji e qartë e qeverisë, rritja e taksës së qarkullimit. Unë nuk e di në qoftë se ju kujtohet ironia e kryeministrit kur thoshte, jemi shumë obez, duhet mos ta përdorim shumë transportin me makina, prandaj po rrisim taksën e qarkullimit. Nuk është çudi që çmimi është i lartë, sepse ka qenë strategji e qartë e tyre. Nuk është vetëm familjar, qarkullimi i mjeteve është kryesisht për punë, për prodhim dhe për shumë gjëra të tjera. Lidhet me shumë elemente të tjera. Zonja Tabaku ka bërë përshtypje reagimi i selisë së Partisë Socialiste një ditë më parë kur u tha se edhe në vitet e kaluara, pavarësisht se ulej çmimin tregun botror, nuk lëvizte çmimi i karburanteve në Shqipëri, pra jemi në të njëjtën vazh, nuk e kuptojmë se Partia Demokratike ngrezërin për një gjë të tillë. Ka vënë për krahasim? Asnjëherë çmimi i karburantit në tregun ndërkombëtar nuk ka arritur në këtë nivel. Është e vërtetë, ta lidh pak dhe me pyetjen që më bëre pak më përpara, që nuk është se jemi kaq fleksibël dhe çmimet kaq elastike që këtu në Shqipëri ndryshon bursa dhe të nesërmen të fillojë të ndryshojë këtu në Shqipëri. Por ne po flasim për 8 muaj. Ne po flasim për një ulje periodike që nga fillimi i korrikut të vitit kaluar. Mbas 8 muajsh tregu i mori duhet kishim parë ne ndonjë efekt rënës. Ndërkohë që në të gjitha vendet e tjera çmimi ka rënë pothuajse me të njëjtin ritëm që ka rënë në bursa. Mirë, dakord, nuk krahasohemi me vendet evropiane, por me Maqedoninë ne mund të krahasohemi, edhe me Kosovën krahasohemi, edhe me Malin e Zi krahasohemi, edhe me Serbinë që ka performancën më të keqe ekonomike në rajon. Të gjitha këto vende e kanë të paktën 30 lek, 300 lek, 400 lek më ulët se Shqipëria, që është pikërisht llogaria e taksës qarkullimit. Nëse ka abuzime në treg, qeveria të marrë masat. Të marri masa, të reguloj tregun, të shohi se ku qëndrojnë këta abuzime, po është qeveria që duhet i marri masat në çdo rast. Zonja Tabaku, për mes protestës, që unë të duhet a qyra simbolike, sepse në një farë mënyrë simbolike është ajo që kërkohet, pavarësisht se 5 minuta të ndalojnë gjitha automjetet, është një kaos i vërtet, nuk është dhe kaqë thjesht. Çfarë kërkohet konkretisht për mes e proteste? Thjesht ulja e kësaj takse apo ndërhyrja e qeverisë për rregullimin e tregut? Ne kemi kërkuar... Sepse kam përshtypjen që është pak më e gjerë se sa ulja e një takse. Neve kemi kërkuar të dyja paralelisht këto gjëra. Ne kemi kërkuar ndryshimin e paketës fiskale për heqjen e taksës qarkullimit dhe uljen e taksës qarkullimit nga njëra anë dhe hajde shikojmë dhe ulemi, diskutojmë. Partia Demokratike ka ekspert ekonomistë që marrin vesh, që e dinë se si funksionon sistemi dhe shikojmë një regjim alternativ taksash, që mund të jetë e përshtatshme dhe mund të mos ndikohet kaq shumë nga
nga çmimin tregjën ndërkombëtare, por të jetë pak një përqindje pak më ulët siç e kanë vendet e tjera në rajon. Nga njëra anë dhe nga ana tjetër marrja e masave imediate për rregullimin si në rastin e cilësisë, po ashtu edhe të ndërhyrjeve në çmim në treg. Unë dëgjova dhe deklaratën e autoritetit konkurrencës, i cili shprehu shqetësime reale për presione të oligopolit në tregun e karburanteve, që do të thotë diçka po ndodh në tregun e karburanteve dhe qeveria nuk po merr pjesë dhe nuk po ndikon që ta përmirësoj këtë situatë. Neve nuk duhet të çuditemi që Shqipëria i ka çmimin e lartë, sepse të pak të nga dhënat që kemi parë ne dhe këto ditë janë bërë shumë aktiv. Në fillim, në fakt, në konferencën e parë dhe dytë për shtu që ne filluam që ta lançonim këtë iniciativ, neve patëm një bum mesazhesh, informacionesh, mua më kanë ardhur fotot pikave karburantit në të gjithë botën që tregonin sa ishte çmimi, njëkohësisht dhe informacione që tregojnë që përqindja e taksave në Shqipëri, që është 60% e çmimit, është më e larta pa diskutim në të gjithë Evropën. 59% e ka Anglia. Ti kërkon qeverisë aktuale të uli këtë taksë, zonja Tabaku, është ti kërkosh të bëjë një ndryshim rinjësor në sistemin e saj të taksave, sepse nuk është vetëm ja kjo taksë e rritur. Sa mund tolerojë qeveria, qoftë edhe përmes protestave qytetare në një rast të tillë, kur dihet që efekti mund të jetë domino? Sigurisht që ka shumë taksa që janë rritur, ka një ndryshim total të sistemit fiskal, i kemi kërkuar dhe ndryshimin e tyre dhe nuk janë marrë parasysh, por në rastin e taksës qarkullimit është pak më veçantë, sepse ndikon, e përmenda pak më përpara, drejt për drejtë më masive. Ndikon në të gjitha aktivitetet zinxhir të bizneseve. Unë kam ndjekur shqetësimin e fermerëve që thonë që produktet e tyre janë më pak konkurruese vetëm prej karburantit. Qeveria mund të merrte masa sepse ka dhe kompani shtetërore, kemi kompani shqiptare, kemi Alpetrolin që mund të merrte masa nëse nuk pas ka kaq shumë ofertë në treg, atëherë mund të përdornin prodhimin e brendshëm për ta hedhur në treg dhe të shikonin se si mund të rregullohej. Ka mënyra pafund se si qeveria mund të ndërhyj. Taksa e qarkullimit lidhet në mënyrë specifike edhe me investimet që bën qeveria. Merr një taksë qarkullimi sepse ne përdorim rrugët, përdorim transportin publik dhe kërkohet kjo taksë për të mirëmbajtur. Kjo është logjika e taksës së qarkullimit. Ndërkohë që kjo gjë nuk po ndodh, sepse nuk kemi asnjë investim të ri në rrugë, asnjë rrugë të re të mirëmbajtur. Pra, ka një logjik për secilën prej taksave. Çdo gjë që merret për një qëllim të caktuar dhe taksa e qarkullimit është me destinacion, duhet përdorur pikërisht për këtë qëllim, për mirëmbajtjen e gjithë rrjetit të rrugëve. Kjo nuk po ndodh. Kështu që qeveria ato lek nuk është se po i përdor për investime publike për rrugë, për të përmirësuar transportin. Nuk është se do i shkaktoj. Janë vlefshme për rishikimin e buxhetit, sikurse edhe ndodhi. E kanë rishikuar 4 herë deri tani, e kanë rishikuar për interesat e tyre, e kanë rishikuar thjesht për të lidhur kontrata të reja, nuk kushton gjë që ta rishikojnë një herë dhe të mirë qytetarëve. I rikthehemi protestave, startohet me kërkesën për të ulur taksat dhe të ulet natyrisht edhe çmimi i karburanteve. Por Edi Paloka, kreu i grupit parlamentar demokrat, vetëm një ditë më parë nuk foli thjesht për këtë protestë dhe nuk foli thjesht për një val protestash, foli për protesta me të cilat do të shkohet deri në rrëzimin e qeverisë Rama. Zonja Tabaku ka shumë vite që ka një tezë që konsiderohet realiste se qeveritë në Shqipëri nuk rrëzohen më me protesta. Ka realisht Partia Demokratike një strategji protestash ose një skem protestash se si do të operohet, apo jemi në këto protesta për problemet e momentit dhe pastaj duke e ecur rrugës dhe duke parë? Në fakt, nuk është se ne kemi pasur strategji kryesore protestën dhe mund të ketë shumë persona që na kanë ardhur dhe na kanë thënë duhet protestoni. Edhe protesta e 22 nëntorit erdhi si kërkesë e sindikatave. Kërkesë e tyre për t'u bashkuar asaj proteste dhe sigurisht që protestat në çdo vend demokratik i udhëheq opozita, kur kanë lidhje me shqetësimet kryesore të pjesës më të madhe të njerëzve. Ka shumë persone që mendojnë që ne duhet kishim reaguar për shumë gjëra tjera. Unë nuk e din qoftë si u kujtohet, meqense ishte edhe kronika e kryeministrit me Kavajën, po deri në Parlamentin Evropian shkoi rasti i bashortës së kryetarit bashkisë Kavaj, kur nuk ishte ndodhur asgjë. Ministri sotshëm i brendshëm nuk ishte aksident me biçikletë që mos dilte në televizion të denoncionte për të pabërat e qeverisë Berisha, ndërkohë që sot kemi burgjet e mbipopulluara, kemi njerëz që hiqet jeta se nuk paguajnë faturën e
energjisë elektrike dhe ne po tregohemi të kursyer për të marrë me ato çështje të cilat mendojmë që me të vërtetë shqetësojnë qytetarët shqiptar. Zonja Tabaku, a duhet opozita, një opozitë që nuk ka numrat e mjaftueshëm në parlament që të mund t'i përdori të tregohet e kursyer për këto probleme që ju thoni? Sepse çështja e energjisë elektrike sot është bërë çështje jetike, nuk bëhet fjalë thjesht për debi të pashlyera, për ilidhje, janë njerëz që përfundojnë në qelitë e komisariateve, janë njerëz që nuk po gjejnë dot zgjidhje për mbi faturime apo faturime afrofe apo mos kalimin e pagesave në sistem. Dhe kjo e përkthyer në Shqip është vjedhje. Dhe energjia elektrike është një arsye tjetër për të protestuar dhe unë besoj që do të vazhdojë aksioni edhe për energjinë elektrike. Me datën 24 janar dalin faturat e para, njerëzit do të fillojnë do ta ndjejnë vet shqetësimin për rritjen e çmimit. Në fakt faturat afrofe kanë kohë që kanë filluar dhe sigurisht që dhe kjo është një arsye tjetër. Neve jemi duke u përpjekur që të shikojmë çështjet një mbas një dhe duke u marrë me realisht çështje që prekin masën më të madhe të qytetarëve. Pa harruar luftën në parlament, pa harruar diskutimin dhe opozitën në parlament, që tani me seancën e re parlamentare në janar do jetë akoma dhe më aktive. Ndalemi pak sa tek pjesa politike. Politik ishte dhe kjo, sigurisht, por kur flasim politik të Mirëfill, sepse pas një marrëveshje me ndërmjetësimin e europianëve, edhe të ndërkombëtarëve, meqense mesazhet nuk munguan as nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u miratua një rezolutë e cila parashikon dhe disa pika bashkëpunimi shumë të rëndësishme dhe që ishin edhe shkaku kryesor pse opozita bojkotoi për rreth 6 muaj punimet e parlamentit. Në zërat që vijnë nga deklarimet e zyrtarëve të Partisë Demokratike në ditët e fundit shihet një lloj pasigurie për të besuar në fakt se sa do të implementohet, sa do të zbatohet kjo rezolut. Kjo u shpar edhe në deklaratat e Zotit Basha, kur për reformat ndryshme të cilat opozita duhet jetë pjesë, kurse është ajo më rëndësishme që konsiderohet, ajo në drejtësi opozita është skeptike nëse do të marrë pjesë apo jo, pa par hapa konkret të zbatimit të marrëveshjes, pra të bashkëpunimit. Çfarë po diskutohet brenda selisë blu për, le të themi, qëndrimin e mëtejshëm të kësaj opozite të rikthyer tashmë në sallën e kuvendit? Ka një vendim? Në fakt nuk është se duhet paragjykoj akoma pa nisur, sepse seanca parë ishte vetëm miratimi i kalendarit, por ne kemi bërë një kërkesë për ngritjen e dy komisioneve ad hoc për të monitoruar zbatimin pikërisht të kësaj marrëveshje që u arrit ndërmjet dy palëve. Dhe janë dy çështje që janë shumë të rëndësishme për ne, dhe janë dy shqetësime që i kemi ngritur këtu e një vit e gjysmë të shkuara, këtu e dy vjet të shkuara, dekriminalizimin dhe zbatimin e të gjitha vendimeve të gjykatës kushtetuese. Komisionet të ngritura, zonja Tabaku, por që u shtyrë edhe afati kohort, është jo, në sensin e fundit. Po flas për komisionet ad hoc. Kemi kërkuar të ngrihen dy komisione që të monitorojnë zbatimin e kësaj marrëveshje. Ndërkohë që komisionet hetimore me të drejtë ju përmendni që afati ju shty dhe ju dha e drejta që të funksionojnë këto komisione ashtu siç e kërkonte, sepse për të dyja komisionet, dhe për komisionin e servaritatimeve dhe për komisionin e kriminalizimit të administratës, ekzistonin vendime të gjykatës kushtetuese dhe ju shty dha afati dhe ju ndryshua dhe përbërja, pra ju dha një drejtë opozitës që i takonte me ligj, që ja kishte sankcionuar gjykata kushtetuese dhe që për një viti nuk i ipej, por rrinte pending pezull në tryezën e kryetarit të parlamentit. Disa persona kanë qenë skeptik duke pasur parasysh që kjo është çështje vullneti. Kriminalizimi është çështje vullneti. Ti mund të vendosësh që të fillosh dhe të ndërtosh një shtet ku mbas 24 vitesh demokraci nuk ka pse të diskutojmë për as për administratë kriminalizuar, jo më për deputet të kriminalizuar, nga njëra anë, dhe nga ana tjetër kemi pasur eksperiencën negative të rezolutës integrimit. Ka qenë një rezolutë e miratuar në bashkëpunim nga të dyja palët, që përcaktonte disa parime, kritere, ishte propozuar nga opozita në fakt në fillim, por që mori dhe përkrahjen e majorancës dhe që përcaktonte ruajtjen e pavarësisë të institucioneve të pavarura, përcaktonte element shumë të rëndësishëm lidhje me sistemin e drejtësisë, por që aktualisht të gjitha këto u shkelën me të dyja këmbët. Prandaj them ato ligje që ne i parafruam me Bashkimin Evropian, por nuk i zbatuam asnjëherë. Prandaj them që është dhe çështje vullneti. Ne duhet të presim dhe të shikojmë ngritjen dhe funksionimin e këtyre dy komisioneve dhe me anëtarët që ne kemi propozuar për grupet e përbashkëta të punës, të cilët supozohen që duhet të hartojnë të gjithë platformën ligjore për elementin kryesor që kishte
marveshja e nënshkruar në fund të dhjetorit për dekriminalizimin e parlamentit. Dekriminalizim cilin një do të kërkoni zonja Tabaku duke nisur që nga legislatura aktuale? Apo jo, për tari përmëndur me qënë se ka një rast konkret për këtë? E kemi kërkuar në fakt për çdo nivel administrata. E kemi kërkuar për një vit e gjysmë, kemi denoncuar konkretisht me dosje, me raste konkrete, se cilin prej personave të përfshirë në administrat, edhe rastin e parlamentit që ndodhi gjatë muajit korrik. Kështu që neve do të vazhdojmë, do të bëjmë këtë edhe denoncimin, edhe pastërtin e figurës. E përmënda edhe pak më përpara, kjo ishte një çështje për një vënd që është vënd që ka statusin e vëndit kandidat, duhet ishte jashtë diskutimit. Por fatkeqësisht, ne përsëri gjendemi duke e diskutuar si një çështje që mendojmë që është shumë e rëndësishme dhe mendojmë që duhet të ketë angazhimin e dyja palëve që të realizohet. Reforma në drejtësi konsiderohet domosdoshmëri emergjente. Zonja Tabaku, është kryefjala e çdo takimit presidentit të Republikës, është kryefjala pse jo edhe në takimet me zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian. Partia Demokratike ende nuk ka vendosur nëse do të marrë pjesë në këtë komision apo jo, i cili është mbledhur sërish ditën e sotme. Po diskutohet, jeni fazë diskutimi për këtë çështje apo është marrë vendimi tash, çfarë do të bëhet? Në fakt komisioni për reformën drejtësi është një komision që është ngritur në mënyrë të njëanshme pa praninë tonë dhe ne nuk i kishim propozuar akoma emrat, ndërkohë që ne kemi qenë shumë aktiv në diskutimet, kemi bërë propozime konkrete si kryetari i partisë ashtu edhe grupi i juristëve të Partisë Demokratike në tryezën që ka organizuar presidenti për këtë çështje. Është përgatitur një plan pune, ne kemi dhënë propozimet tona konkrete, nuk ka pasur asnjë ndryshim në propozimet tona me ato që kemi pasur dje kur kemi qenë në qeveri. Ne kërkojmë një reformë në drejtësi që ta shikojë sistemin si një të tërë, ndërkohë që ajo që ka ndodhur deri më tani ka qenë heqja e disa individëve për të zëvendësuar me disa individ të tjerë. Po kjo nuk është reformë, dhe shqetësimin tek ne nuk e ka individi, e ka sistemi. Shqetësimin të paktën kështu proklamonte kryeministri kur ishte dje në opozitë. Ndërkohë që sot mendon që duke ndryshuar kryetarin e KLD-s u zgjidhen të gjitha problemet e sistemit të drejtësisë. Ne kërkojmë që kjo reformë të bëhet në bashkëpunim me të gjitha palët, me institucionet e pavarura. Kërkojmë që të jenë të përfshirë të gjitha institucionet ndërkombëtare si në rastin e Opdatit, që ka dhënë asistencë për reformën e drejtësi. Kërkojmë që të përfshihen partnerët e delegacionit të Bashkimit Evropian që kanë punuar në një kohë të gjatë me sistemin e drejtësisë. Pra, ekziston një grup shumë i gjerë persona që duhet të jenë të përfshirë në reformën e drejtësi dhe ne i qëndrojmë atyre parimeve. Do jeni pjesë e këtij komisioni apo do të propozoni ngritjen e një komisioni tjetër? Ne në fakt jemi pjesë e diskutimeve me tryezën e presidentit. Unë gjykoj që në vijim komisioni parlamentar që do të merret në detaje. Tryeza e presidentit është konsultativ. Tryeza e presidentit normalisht duhet dalë me të gjithë aktet ligjore në ligjore që duhet jenë pjesë dhe pastaj komisioni parlamentar do vazhdoj shqyrtimin më në detajet çështjeve duke qenë se përbëhet edhe nga deputet. Është një çështje që është akoma në diskutim, por ky komision i ngritur është ngritur pa praninë e opozitës në parlament, për këtë arsye neve nuk kemi qenë pjesë sot atje dhe nuk kemi antar në komision akoma. Me apele të vazhdueshme për të qenë pjesë e këtij komisioni. Edhe me dëshirën për të kontribuar. Ju falenderoj zonja Tabaku. Faleminderit ju për në studio. Isha me zonjën Jorida Tabaku, deputete e Partisë Demokratike. Le të kujtojmë edhe një herë që Partia Demokratike mund thirrje që ditën e ënë në orën 11 të gjithë drejtuesit e mjeteve të fikin për 5 minuta automjetet e tyre në shenjë proteste për